Ma i mirë u konë. Sa e ke pas matematik? Këtë ka pas pesha. Më thonë, na dy si na pas që sa? Që disa muj. Jo, bre ma shumë. Po, po. I na pa Prishtinë. Prishtinë, ma më res që ta shumë si na pa dërel. Hajtë pyte, pyte që i ka pas notat. Ma i mirë u konë. Sa e ke pas matematik? Këtë ka pas pesha. Notat. Matematik sa e ke pas, Kevin? Sa e ke pas matematik ti? Tresh. Tresh, tresh. Ti, Kevin. Matematike. S'di, një not, se më konë qatur. Një ma pak se treshi. Tash në tina në detajeve, e s'bën me kallzu ti. Hajde një, bashkë. Ndëgjom një njerë, për me fillu mu bo pjesë e lojës. Tragla këto e kanë po një story temen, se kom qinë Instagram, më kanë shkrujt i kom thonë hajde një në Gjakova Park, nëse të një mu bo pjesë e lojës. Kështu që Dërela edhe Elsa. Sa vjeqare ju dyja kështu? 22. Kjo 22. 22, ose 21 alo. Fillimisht për mu bo pjesë e lojës duhet me shku tek Erza, me fillu me hap llogarinë e ProKreditit. Edhe, masi të hap një llogarinë e ProKreditit, duhet mu kthy, kthejna dhone edhe i bojna disa pyetje shumë të shkurt. Jo i shumë. Hajde. Tragla pe gjojna edhe dikon mujshim, e patëm një kamajer për Tragla dikon. Benjamin, a i djali apo vjen me lujt? Hajde të shoh, a kujdes se më veç edhe me pas ndërprerje nuk kena shi. Si kalove? A jemi? Mirë, s'o keq. Hajde. Tragla, a jena në lidhje? Fola Po, lidhje, lidhje jemi. Tragla, pas fola për të thotë edhe ty. Të fola back për të thotë. Fola back. Qysh je? Mirë, s'o Po keq. punon këtu, a? Menaxher jam këtu i Menaxher, a? po. Apo lojnë bakshish Gjakovart? Po mirë, s'o keq. Gjakovart jena dorë begi shumë. Për Edhe pse na thonë ta marrë po begi shli dorë shlirë. na. Disa, këto po mirë, a din po e luajnë një farë. Loja. Kështu s'po vin, ja na s'po vim, qështu. Marrja pak, nashta marrja po. Emnin ti? Arlind, Arlind, mbi emnin. Rexha. Bash Gjakovara. Gjakovar, Gjakovar, unë e don. A më pranon vëlla, mu se unë jam pak i rrethinës, që shku Vllai kalon këtu me Benjamini, vllavin. si, E, mirë është, mirë, s'o keq. A, mirë, a, s'o keq, a? S'o keq. Në jemër trakla, s'o keq. Dëgjom, për më bë pjesë e lojës, Dilli na myti. po, dilli shumë zajt këto, do të me e bo një zgjidhje jo. Po, për më bë pjesë e lojës, fillimisht duhesh me fillu me hap llogarin në ProCredit. Shpejt e shpejt te kjo vajza, emnin mbi emnin, numrin e telefonit, atër detaje tjera në telefon e kështu gjona tjera. Pritëm 2 minuta. S'tash për vidu filmi marr. Pritëm 2 minuta.